Komiteti i veteranëve të luftës antifashiste nacional çlirimtare ka përkujtuar 79 vjetorin e mbledhjes së Kongresit Antifashist të Lëvizjes Nacional Çlirimtare Shqiptare, të njohur si Kongresi i Përmetit. Ky kongres shënoi një nga ngjarjet më të rëndësishme e vendimtare të luftës, duke qenë se riformatoi vendimet dhe idetë paraprake që ishin hedhur në Konferencën e Pezës në shtator të vitit 1942. Kryetari i Komitetit të Veteranëve të Luftës Antifashiste Nacional Çlirimtare në Korçë, Tomora Sabella, thotë se ky kongres saktësoi direktivat për të kaluar në stadin final të luftës, duke hidhur themelet për mënyrën e qeverisjes së vendit, ndaj është e rëndësishme që ngjarje të tilla, që kanë lënë gjurmë në historinë e lirisë së vendit, të përkujtohen nga brezat. Lufta antifashiste nacional çlirimtare e popullit shqiptar është një nga periudhat më të lavdishme të historisë së popullit tonë. Ngjarjet dhe datat e kësaj lufte përbëjnë pika referimi të patriotizmit dhe shpirtit luftarak të popullit. Kongresi Antifashist Nacional Shqiptar i Përmetit u mbajt në 24 maj të vitit 1944. Jerë në atë kohë ishin arritur sukseset të mëdha në zhvillimin e luftës kundër nazifashizmit. Ishin krijuar brigadat partizane e para në gusht, Brigata 4 në dhjetor dhe brigata tjera. Kongresi i Përmetit, duke i bërë një analizë të hollësishme të zhvillimeve të deri në asaj kohe, arrit në përfundimin se lufta po ishte me shumë sukses, se Shqipëria ishte pozicionuar në kohën e dur dhe në vendin e dur. Kongresi vendosi njësimin e komandës së përgjithshme të ushtrisë ndërkombëtare, komandant i cilës u emërua Enver Hoxha. Kongresi vendosi edhe në gradave në ushtri, për të dhënë një pamje dinjitoze ushtrisë nacionale shqiptare, e cila po kalonte nga suksesin sukses. Kontributi i Shqipërisë në vitet e luftës ishte mjaft i rëndësishëm, po të kemi parasysh kapacitet njerëzore dhe materiale të kufizuara. Megjithatë, për mbështetja që i dhanë luftës tonë fuqitë më dha, ishte mjaft e madhe dhe kjo ndikoi që fitoria të arrihej me 29 dorë 44. Shqipëria asaj periudhe, si pjesë e koalicionit antifashist botëror, u rreshtua në krahun e fitimtarve dhe ajo me sukses realizoi aspiratat e popullit tonë për shërim kombëtar dhe shoqëror. Kongresi i Përmetit ka zënë një vend të rëndësishëm në historinë e pasluftës në Shqipëri dhe në kujtesën e mbar popullit, pasi në të u përcaktuan drejtimet kryesore për të garantuar një Shqipëri të lirë e sovrane.